Ashtu siç dhe ishte njoftuar, sot më 18 dhjetor, në të gjithë degët e Partisë Demokratike në rrethe, Komisioni I rithemelimit të kësaj partie ka nisur mbajtjen e referendumit për shkarkimin e kryetarit aktual Lulzim Basha. Në Durrës, në Pallatin e Kulturës Aleksandër Mojsiu, procesi për referendumin ka nisur në orën 8 dhe pritet që 2700 antarë të kësaj partie të shprehin me votë vullnetin e tyre. Ashtu si dhe shihet nga pamjet që në nisje të procesit ka antarë të Partisë Demokratike që kanë votuar. Procesi I votimit do të vijoj deri në orën 17. Mësohet se 2/3 e kryetarve të grup seksioneve janë angazhuar për të garantuar mbarvajtjen e procesit. Për të ardhur në ndihmë antarëve të Partisë Demokratike në njësitë administrative të Sukthit, Manzës dhe Ishmit, krahas qendrës së votimit të Pallati I Kulturës, një qendër tjetër votimi është hapur pranë Bashkisë Sukth.